Asistim po e vazhdojmë me blokun shumë të dashur për të gjithë ne dhe ju shqiptarët në bot. Këtë javë Don Magjuni ka qenë përsëri fenomenal me përfaqësimin e tij në Francë pas ardhjes së Edonit në skuadrën Le Portel. Kjo skuadër ka rilindur. Para shkuarjes së Edonit në Le Portel, Le Portelli kishte 5 humbje, pra asnjë fitore, ndërsa me ardhjën e Edonit nga minus 5 ka shënuar 5 fitore rresht. Po thjeshtën Edoni është fantastik dhe po shkëlqen edhe në Francë. Fantastik këtë javë ka qenë edhe Kenan Spahiu, i cili ka pasur një paraqitje shumë të mirë në fitoren e skuadrës së tij pro Karşıyaka-s kundër Bursës, ku ai luajti me double-double, e në anën tjetër Rexhan Osmani edhe këtë javë nuk pati minutazh të madhe tek Anadolu Efesi. Po më duket që kalimi i Erxhanit nga Darushafaka te Efesi nuk ka qenë shumë i mirë për karrierën e tij, sidoqoftë një risi për një përparim në karrierë është Jon Ismaili të ri 17 vjeçarit i cili gjatë këtij weekendi në Çeki ka debutuar në elitën çeke, pra me vetëm 17 vjet. Adhurus të basketbollit në vazhdim shqiptarët në botë në asist. Pas pushimit në gjirën e kaluar e Don Magjuni dhe skuadra e tij Le Portel u rikthye në aksion duke shënuar fitore 87-84 ndaj skuadrës së Njohur Sholet. Edoni në këndeshje luajti me 16 pikë dhe 5 kërcime, teksa luajti në 30 nga 40 minuta në total. Paraqitje fantastike pati Kenan Spahiu me skuadrën e Pinarit, duke shënuar 11 pikë dhe duke asistuar 13 herë për bashkëlojtarët në fitoren 95-75 kundër Bursasporit. Mbesim në Superligën Turke, aty ku Efesi u rikthye tek fitoret pas humbjes së javës së kaluar, ata mposhtën me 20 pikë dallim këtë herë 93-73 skuadrën e Samsunsporit. 8 minuta luajti Erxhan Osmani që shënoi 5 pikë dhe arriti një kërcim. Jo fantastike pati i riu Jon Ismaili, i cili përveç një paraqitje fantastike me double-double prej 12 pikë dhe 10 kërcime me juniorët e Lions në fitoren 98-73 kundër Pardubicës, debutoi edhe me seniorët e këtij ekipi në Çeki, duke luajtur 20 minuta, duke shënuar 7.6 kërcime në fitoren 107-63 kundër Pollabit. Për fund, siç është bërë zakon, rubrikën e shqiptarëve në botë mbylli me trajnerët tanë që po kanë suksese të mëdha jashtë trojeve etnike. Besi Magjuni dhe Raidersat mbetën të pamposhtur pasi arritën fitoren e 5 të sezonit në Finland me rezultat 89-88 ndaj Tanki, ndërsa nga ana tjetër Homburgu i Ilmen Bajrës arriti fitoren e 5 në 6 ndeshje në Bundesligën e 2 për femra pasi fitoi 84-55 ndaj München Basket.